Nëse prokuria publike i minimizon sulmet, atëherë ajo të të bëje bashkëpunëtore në dhunën e ushtruar në kuvend bëj një pjesë të deputetëve të LSDM-s. Disa prej këtyre deputetëve sot dhanë dëshmi para prokurisë publike të Shkupit. Zëvendës kryetarja dhe deputetja e LSDM-s Radmila Shoqërinska tha se dy persona që sulmuan ata fizikisht mund të identifikohen lehtë, por shtoi se qëllimi i grupit që hiri dhunshëm në organin ligjvënës ka qenë edhe likuidimi një pjesë të deputetëve. Neprifatljivo. Është e papranueshme që një pjesë e sulmuesve të na sulmojë neve jo vetëm si deputet, por edhe si qytetar të këtij shteti. Nuk mund ata të ndiqen për veprën pjesëmarrje në turp, kur na kanë sulmuar me mjete të forta me qëllim vrasjen tonë. Një pjesë e sulmuesve e dinin saktë se ku të shkojnë dhe çfarë qëllimi kanë, të sulmojnë, të plagosin dhe dikë edhe të vrasin. Deputetja Mileva Gjorgjeva, e cila pas hyrjes së protestuesve në kuvend, me ndihmën e kolegëve të saj, zbriti nga pjesa e sipërme e pres qendrës së kuvendit, thotë se ajo që ndodhi atë ditë ishte skenari para përgatitur. Është fare e qartë se protestuesit ishin të udhëzuar se ku të shkojnë, të vinë deri te pres qendra dhe të linçojnë deputet. U rrezikuan jetën tona, pati goditje edhe me mjete të hekurta, karrike dhe me sende nga të cilat kemi mundur ta humbim jetën. Dëshmi në prokurori dha edhe Damian Manchevski, i cili tha se pret që prokuroria të ngrejë akuza më të rënda. Bëj fjalë edhe për dhunë klasike, por edhe për tentim për vrasje. Tani shtrohet pyetja se si prokuroria do të procesoj më tej këto raste. Dëshmitë tona japim në mënyrë konkrete, me informacione të ullësishme dhe shpresoj që prokuroria shumë shpejt të ngrejë akuzat të reja për vepra më të rënda penale. Mësuesi në ditët në vijim, dëshmitë do të japin edhe disa deputet të pavarur që janë pjesë e koalicionit të LSDM-s. Këtë javë pritet që edhe deputeti VMRO të Pamnes, Vladimir Gjorgjev, të paraqitet në prokurori, i cili konfirmoi se ka marrë ftesën. Për dhunën në kuvend, deri më tani akuzohen 9 persona për pjesëmarrje në turn, ndërsa 2 persona ngarkohen me veprën penale tentim për vrasje.